shqetësuar presionet jo parimore të faktorit ndërkombëtar lidhur me zënien rob të 8 pjestarëve të forcave serbe, zona operative e shales të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, po merr mbështetje të fuqishme nga populli dhe nga zonat e tjera operative. Sot në këtë pjesë të Kosovës qëndruan përfaqësues të misionit verifikues të OSBE-s dhe ata amerikan. Njofton për këtë bashkëpunëtor ynë Sabit Gashi. Në studimet e epër të ushtres, ka hyrë një konvoj përbërë prej 3 kamionës dhe 7 dipash për pjatë polite ushtarë. Drejtimi dhe vizës e tyre ka qenë nga ushtria ka studimja e epër. Ato u këthyën të rrëth orës 15 në bazën e tyre. Një grup verifikatorës në tërkomtar i përbërë nga Amerikanë e Anglezë, qëndrojnë vazhdimisht në shalë të bajgorët dhe mbajnë kontakt të vazhduhshëm me komandën e brigatës 121 me Huka. Ata interesohen për robrit e luftës të zënë nga UCK-ja. Atyre u sjellin ushqime dhe cigare. Si pas informatave të terisat me grupi ushtarëve të zënë rob, pavedijen e tyre ka qenë sakrifikuar nga Austria Jugoslave me qëllim të sigurimit të preteksit për të ndërmarë ofanziv ekskluzivisht ushtarake kundër UCK-s në shalë të bajgorët. Grupi verifikatorëve ndërkombëtar, bashkë me kryqin e kush ndërkombëtar, kanë vizituar sot rreth orës 14:30 robrit e luftës. Njësitet e UCK-s në shalë të bajgorës janë në gatishmëri të plotë luftarake për të bërë ballë çdo sulmi të mundshëm të armikut. Zonën e zonës operative të shalës po i arrin telegrame nga anëkënd Kosova. Telegramet janë me përmbajtje shumë inkurajuese për luftëtarët e zonës operative të shalës. Vinë telegrame nga populli i Shalës, Ortakovit, Bushtres, Mitrovicës, Drenicës e tjerë. Telegrame në bështetëse i dërgojnë zonës operative të Shalës, edhe komandat e zonëve operative të mbarë Kosovës, zonës operative të Lapit, Dugardinit, Drenicës e tjerë. Në telegrame e zonës operative të Drenicës thuhet: jemi me ju, mos ju nështroni presionin të pas kurpull të faktorin dërkëmtar. Drenicën do të keni mbështetje të fortë. Penz janë civilit e parmatosë shqiptar që po i kidnapon Serbia para syve të vëzhgullëve ndërkombëtar dhe jo ushtarët okupatorë të armatosur deri në dhëmë. Ata janë robër lufte. Morali i ushtarëve tanë është i lartë dhe do të shërbej ku të ketë nevoja dheu, prandaj do të shërbej edhe në shalë. Mos u përkulni, përshëndetje luftarake, zona operative të Drenicës. Në telegramin për krasë të zonës operative të shalës nga zona operative Dugazinje thuhet: jemi me ju. Shantazhet dhe presionit nuk në friksoj. Kur shqiptarët civil zihen e mbahen peng, që nuk i bën as pas përshtypje misionit verifikator të OSBE-s dhe bazës e tyre. Kur ushtarët tanë zënë robër ushtarë okupator, i quajnë pengje. Para këtyre përshtypjeve nuk do të lëshojmë pe. Ta mbajmë dinitetin e ushtrisë tonë të lavdishme. Morali ushtarëve tanë është rritur shumë nga qëndrimi i papërkullur i juaj, prandaj mbahuni të pamposhtur. Ndihma jon nuk do të mungojë. Përshëndetje luftarake, zona operative e Dugazinit. Në telegramin përshëndetës dhe inkurajus të zonës operative të lati dërguar zonës operative të shalës, thuhet: këto ditë, pas zënjes rob të 8 ushtarëve të pushtuesve, zona juaj i është nënshtruar një presionit jashtëzakonshëm ndërkombëtar për lirimin e tyre. Lirisht mund të thuhet se gjatë këtyre ditëve ishit në qendër të opinionit ndërkombëtar dhe ati kombëtar. Mirë po, ju me një dinitet të shkëlqyer, jeni duke i bërë valë këtyre presioneve ju parimore të faktorin ndërkombëtar që të zënit rëpë të lirohen pa kushte dhe ju po i përmbani me vendosmëri vendimeve që po i merr shtabi i përgjithshëm i ushtrisë krimtare të Kosovës rreth këtij problemi. Me qëndresën e juaj, gjithashtu po i tregoni edhe pushtuesit se nuk friksoheni nga kërcënimet e tij dhe se të gatshëm prisni të gjitha sulmet e ofanzivës së tij. Presioni që po bën faktorin ndërkombëtar, themi se është jo parimor, sepse me qindra dhe mijëra shqiptarë deri më sot janë kidnapuar, arrestuar dhe zënrop, ndërsa faktorin ndërkombëtar nuk është mrekosur fare për këtë çështje. Ata rreth kësaj çështje janë duke motur me kute të ndryshme. Pra, duke marrë parasysh edhe këto fakte, qendresa juaj merr përmasa madhështore. Jeni bërë këto ditë qendra e krenarisë kombëtare. Ju lumë, mbahuni, komanda e zonës operative të Lapit.